Tre shtetas gjermane janë arrestuar pasi dy shohet se kanë punuar për shërbimin sekret kinez, të cilit i kanë dhënë informacione në lidhje me teknologjinë që mund të përdorej për qëllime ushtarake. Shka sipas zyrtarëve gjerman, me shumë gjaza ka kontribuar në fuqizimin e marinës kineze. Një prej të ndaluarve, identifikuar si Thomas R, ka shërbyer si agent për një punonjës të Ministrisë kineze të Sigurisë Shtetërore dhe siguronte informacione për teknologji inovatore që do të përdoreshin në ushtrinë gjermane. Për të përmbushur detyrën e tij, Thomas R përdori dy të ndaluarit e tjerë, Herwing F dhe të shoqen Ina F, që zotëronin një kompani në Düsseldorf, e cila kishte kontakte dhe marrëdhënie pune me kërkues gjerman. Dyshohet se çifti kanë nënshkruar një marrëveshje me një kompani të paidentifikuar gjermane, hapi i parë së cilës ishte projektimi një studimi për një partner kinez në lidhje me teknologjinë e pjesëve që mund të përdoreshin në motorët e anijeve të fuqishme, përfshi luftanijet. Prokurorët thonë se pas këtij partneri kinez dhe financimi të projektit ishte shteti kinez. Në momentin që u arrestuan të ndaluarit, ishin në negociata për projekte të tjera kërkimore që mund të shërbenin në avancimin e fuqisë luftuese të marinës së Kinës.